se kam problem, sepse të gjithë në fakt më thojnë si kam mundësi që ke lënë një shumë të përfshirë ambienti ku unë jam të palestra që dihet është një palestra jashtëzakonisht shumë e mirë me pishin tjashme të mërëndshme me sauna dhe kushtet jashtëzakonisht shumë të mira të përfshirë dhe unë është 200 euro në muaj, kështu që nuk është në një shumë e madhe dhe unë shpesherë për më thënë këtë që më thënë sa pak i ke dhënë bashkë me ty dhe ambientin i them duhet t'i përshtatemi sepse nuk jemi në Amerikë, nuk jemi në Zvicër, duhet t'i përshtatemi kushteve të Shqipërisë.